Komuniteti shqiptar në Greqi, apel KQZ-s të numërohet çdo vot nga ne pa përjashtim. Në një deklaratë urgjente, KSHG, Komuniteti shqiptar në Greqi kërkon numërimin pa pengesa dhe përfshirjen e plotë të votës së shqiptarëve që jetojnë dhe punojnë në Greqi në procesin zgjedhor të majit 2025. Kjo kërkesë bëhet në një moment kritik ku vota demokratike është në rrezik për shkak të disa incidenteve të kufizuar shkaktuar nga një pakicë keqbërëse dhe manipuluese që nuk mund të përfaqësojë komunitetin tonë të gjerë. Komuniteti shqiptar në Greqi shpreh gatishmëri për të bashkëpunuar me institucionet për të siguruar një proces zgjedhor të drejtë, transparent dhe pa pengesa, kërkesë për numërim efektiv të votës komunitetit shqiptar në Greqi në procesin zgjedhor parlamentar të vitit 2025, në të thuhet komuniteti shqiptar në Greqi ashtu si çdo shqiptar brenda dhe jashtë vendit po ndjek me vëmendje dhe përkushtim procesin e numërimit të votave që po zhvillohet aktualisht në vend. Duke qenë se një pjesë e rëndësishme e diasporës shqiptare në Greqi, ne theksojmë se vota e shqiptarëve rezidencë në Greqi duhet përfshihet pas një pengesë apo vonesë në proces. Kjo është një drejtë kushtetuese tashmë e pranuar, e garantuar, e cila duhet zbatohet në mënyrë të plotë, transparente dhe me integritet maksimal institucional, thuhet në këtë komunikat. Sot të gjithë që kemi ndjekur procedurat ligjore me përpikmëri, seriozitet e transparencë, kemi përmbushur detyrimin tonë për të votuar nga Greqia, meritojmë që zëri të dëgjohet, thuhet në njoftim.